Kur vjen pranvera shpërthejn lulet e para, ndizen aroma të ëmbla petalesh, mjekët thonë se ndërohet gjaku, e njerëzit ka raste nuk janë të qetë. Pra ekstin e lulëzimit, ndjehet euforike në shpirtin e çdo qytetari që bën kavajën, djepin e një kulture të pakrahasuar për liri e demokraci. Dhe kjo nuk ndodh se është shkruar diku e duhet ndodh, ky shpërthim buron nga një zanafill jetravjeçare, për të cilën nuk mjaftojnë rjeshta, vargje, tregime, vepra, por çdo kujtim e çdo ngjarje asaj pranvere që u porurua ndryshe, çdo histori e dhimbje që është shënuar mbi trupat e atyre bijave, djemve, nënash që provuan mbi kurriz, llavën që vetëm një kuçet rezes lëshon nga shpirti e goja e saj. Torturat e egra të komunizmit nuk mund të i pranonte një popull me zemër të madhe e bujare, një qytet solid e i urt, njerëz të mendimit dhe lirisë. Ndaj të mbledhur në një grusht të vetëm, ky zë rebelues për pavarësi nuk heshti, por shkallmoi liksi mizore të sistemit diktatorial e mbrojti të drejtën e tij me një fuqi të mbinatyrshme, pa u thyer e pa u përulur nga zgjedhja e vishës e egër Hoxha Alia. Shqipëria meriton të ishte si gjithë Europa, diktatura duhet rëzuar e njerëzit duhet të jetonin në liri e demokraci. Këto parime u bën të pandara në mendjen e kavajasve. Ndaj përpjekjet për të bërë realitetat e ëndër, kishin nisur që me fillimin e vitit 90. Fillimi atë janari në dukje ishte i qetë, por ajo nuk ishte veste një qetësi e reme. Mëngjeset e ftohta nuk ishin më të përgjumura, por plotrahje, tamam si pulsi i njeriut me kahje drejt përmbysjes. Një parull për liri e demokraci, për pluralizëm, për rinin dhe rokun e ndaluar, pushtoi muret e klasës së një gjimnazi, si një shkëndi për të ndezura televizje, që kishte kohë që vlonte, por nuk po gjente shtegun të shpërthente. Nuk vënoi edhe shkurti që me mëngjeset e tij të ftohta, sillte të përditshme shoqëruar me përfytyrimin e këtij qyteti, gjithmonë me heshtjen prej gurit të kullës së lartë të Sahatit dhe qiellin plot re që i drejtoheshin Tiranës. Edhe këtë muaj vrulli i ndezjes çoi në një revoltë grave të leshpunueses për të larguar sa më parë drejtoreshën e tyre, pas të ndjerrit sklave nga puna e përvitshme, lodhshme e kapice, korrusur mbi vegjën e të zjavëve. Antikomunistët nuk heshtën edhe gjatë mbledhjeve në uzinën e gorsë Bullonave, ku kërkuan zhbllokimin e politikës së vetizolimit të Shqipërisë. Komunistët rinin të mekur, por kur dëgjuan se Shqipëria duhet të merrte borxhe dhe të hynte në marrëdhënie me Perëndimin e Bashkimin Sovjetik, kuptuan se heshtja është e turpshme dhe duhej vrar frika që i kishte terrorizuar nëpërmjet paragrafëve të mësuar përmendësh dhe librave të Enver Hoxhës që shiteshin me imponim. Edhe marsi hyri me revolt, ishte muaj kur ndryshimi do të merrte kthesën e fuqishme, jo vetëm e fitore, por fatkesisht, edhe me humbje. Grupi me në përlanqe e ndërmarje ishin formuar për një qëllim, për të zhvilluar revolta të përbashkëta. Natën të rinjt hidhnin fletushka e shkruanin parulla, duke e bërë veprimtarinë e tyre antikomuniste më evidente. Do të ishte 11 marsi preludi uverturës. Platforma e të rinjve ishte gati, duhej shfrytëzuar grumbullimin njerëzve që duhej të merrnë në dorë thirrjet në fletushka dhe më e favorshme ishte ndeshja e futbollit me Dinamon në stadiumin Besa. Reagimi do të ishte vetëm një tregues se dita e lindjes ishte afërt. Të dielën më 25 mars do të zhvillohej ndeshja e futbollit Besa Partizani. Në minutën e 80, të gjithë do të ngrihen në këmbë e do demonstrojnë kundër diktaturës, thonë rreshtat e thirrjeve të futur në dy era apartamentesh e dyqanesh, nën porta shtëpish e mbi avllia. Kavaja ishte përgatitur për 25 marsin, qyteti mezi e priste të dielën. Paraditja ishte me shumë njerëz, policia kishte marrë masa paraprake, kishte shkuar në shtëpinë e disa të rinjve, ku i porosisnin të mos shkonin në stadium. Pjesa më e madhe e të rinjve zunë vend në shkallët e stadiumit për balë tribunës qëndrore. Kishin marrë me vete edhe ca libra të Enver Hoxhës, ti flaknin kur të vinte momenti egzaltues. Stampistët provokonin duke tundur në përduar prangat e shkopin të gomës. Në gjysmën e partë lojës, djemë të ngritë në këmpë duke e thëritur,
poshtë në xhmia, liri demokraci. Ja të vdesim, ja të rojmë, me të kuq të do fitojmë. Duam liri, nuk duam gol. Dy gishtat e duarve u ngritën lart dhe I filloi kënga, pse e mjaft në robëri, o e mira Shqipëri. Gjendë kësaj kohë disa të rinj konfliktohen me stampistët, pasi njëri prej tyre kishte kapur ilirukjen. Me mbarimin e pjesës së parë të ndeshjes, gjatë pushimit, shumë të rinj u armatosën me gurë tulla të gatshëm për të sulmuar. Përsëri u hap fjala se duhej pritur minuta e 80. Ajo minutë erdhi dhe të rinj si në fizarmonikë që hapet, u ngritë në këmbë. Thirrje për Ramizanin, sharje për Nexhmie Hoxhën. Libra të grisur të Enver Hoxhës fluturuan poshtë kanëve e deri në fush. Liri demokraci, poshtë diktatura, brohoritje, ortek popullor, ishte refreni I minutës së shumë pritur. Kavaja, tronditi, u dheheqen. Mëngjesi I së hënës më 26 mars ishte me gëzimin e së dielës, por edhe me pikëllimin e të rinjve për arrestimin e Lirugjes dhe Safet Beqerit. Situanta ishte futur në vorbull, priteshin arrestimet të tjera. Grupi I të rinjve me qazim kariqi në krye, do të ngrihej në protest në orën 7 mbrëmjes tek parku Rinia. Lironi shokotan, roft Ramizalia, poshtë në çmia, vijuan thirjet. Qindra gur fluturuan ndaj komisariatit. Tek sheshi, ishin fjalet e qazimit dhe turma ju drejtua komitetit të partisë, duke hedhur në tokë xhamat e errët. Ajo që ndodhi u përcaktua si një situatë jashtëzakonshme në Kavaj, veprim I parë një natyre të tillë në shkallëvendi. Ditët e tjera zgjoheshin me ngjarje të mëdha. Qyteti lindi heroizmin, një heroizëm që nuk do të ndalë për orë, ditë, muaj, deri në zbardhjen e plotë dritës së shumë kërkuar, të asaj lirie që nuk vonoi, por që I kushtoi jetën të riut Josip Budo, 10 korrik, të vrarë nga dora e shtetit kriminal e gjakpirës. Një kavaj që nuk e njeh frikën, një popull që beson në Zot dhe drejtësi, një qytet që vuan, gëzon e jeton, jeton, por si, në ditë që kanë një emër, por jo domethënie. Jo shkëlqime rënqethje gëzimi si 19 vjet më parë. Kërkoi shumë populli I Kavajës, por nga vetja. Një vetvete që ende nuk dihet nëse ekziston, ku ndodhet, në cila të mira që meriton, në cila merita që nuk I gëzon. Një popull demokrat që shpreson dhe do atë që ndërtoi. Ja fali edhe të tjerëve, por që asnjëherë nuk kërkoi të ngrej flamur, të thur lavde krenari. Himni I demokracisë I përket Kavajës. Është I Kavajës e do të jetojë në këtë qytet. Për sa koliria nuk do të prangoset nga asgjë dhe askush.